hakmarja, gjakmarja, familia, ndere, etjere, etjere, në gjana shumë madhore, cilat ne mesoj në njën mrekullushme i kemi shprej mrena 2 orësh, edhe normal që shqiptarët, kosovarët, ne, ku do që jonë në bot, kanë qenë pa tekst, dhe më thonë, kanë betë, kure kanë pa filmin për mu, që jam kalon për shtypje, kanë qenë popujt e huj, për shemë në Belgjik, në Francë, në Varshavë, që kanë qenë full kinemaja, në bushën plët, edhe kanë pa një historie për elemente tradicionale që kur nuk kanë dëgju ma herë në jetën e tyre, dhe kanë pas një kuriozitet frikshëm, bën me na bo pyetje në Q&A, pas filmit, dërishën dhe më thonë, dhe gjysomore të na bo pyetje për kulturën, për burneshat, a janë ndë gjallë, pse kanë vendosë me boksi, vendimi, ka që madhore, tjere, tjere, dhe mu më kalon shumë për shtypja, edhe i bjen që punën tone kemi bo mirë, edhe kemi ritmi shti njerëzit me ndje diçka, edhe pas taj njerëzit i nxjerrin mesazhet e tyre, ose ndjesitë e tyre për mes filmit, edhe është një ndjenjë shumë përmbushsa, shumë e mirë. E po e shohim vazhdimisht trailerin edhe... Edhe mua sytë më shkojnë. Edhe këtë kohën, edhe mua më shkojnë të traileri. Je për krah emrave shumë ndaj, filmi ka për brenda, aktorë shumë ndaj, e kemi Albanuka, e kemi Grisa Palloskën, mos ti veqoj se cili për i tyre jonë aktorë të dëshmum, për kënd je lumë për mas shumë ti që e kendo skenën bashkë në këtë film? Me krejt. Mu edhe më ka aroma herët me punu dhe shumicën për i tëre, nuk është që s'kom punu edhe wow, po jonë fantastik. Edhe me punu me këta, jonë ajka e aktorëve kosovar, e jonë njerë zjakë zakonisht dashtën të mire, edhe me punu me ta, sigurisht që është knatësi, sëpse bani një familje, një ekip, një orkester, edhe gjithë shka shkon rjedhshëm, gjithë shka shkon ambël. Albanin unë e kom shumë favorit, Astritin, ata i kom, kështu super meq, edhe përrenda Albanit, e tjere, kështu që është, ne në gjdo pun që e bajmë, ne vetëm lidhëm e ma shumë. Edhe është knatësi shumë e madhe. Unë i përshëndes ku dhe që jonë, ju dua. Këtë për i tëre, sa gjatë, ka zgjatë Rina Gjirimi? Gjirimi ka zgjatë të tregova dhe marë 3 muaj. 3 muaj? Komplet, dhe më thonë një muaj, në fakt 2 muaj gati gjatë verës, edhe pas taj pjesa tjetër Gjirimet e Dimrit, sepse filmi ka sezona ndryshme është gjatë verës, gjatë Dimrit, edhe për shkakun skenat e kalerimit janë ma shumë gjatë Dimrit, kur i kemi bërë, që ka qenë kogja rrezik, po jëmë trajnu mirë. Edhe ja ke dual mirë, i prinë fjakt. A i ke prej flokët të tua, po ka qenë paruk? Flokët e tua. Ja, flokët e mija. Unë e kom një të mirë, i kom gjenët fantastike, më rritë në flokët shumë shpejt. Edhe tash, dhe me thonë, prej kur i kom prej flokët, deri tash në për premjera, në festivalin, në kinema, tash me janë rritë flokët njëtë në gjatësi, edhe shumë njerës ma bëshën njëtë në pyte se me ndëshën që ka qenë perik, ma bëshën e qysh perik ti kryte vogë. Edhe i kanë thanë, Birgër e ke bo një punë mrekullushme me flokterinë, nësaj të dhonë, jo mëre vetë i ka prejë, nuk besojshin. Po, e konë prejë flokt, po normal, kjo është pjesë e profesionit tonë, zamëra. Nëse jeti aktore edhe refuzan me bo gjana, atër, normal, gjithë qka duhet me qenë funksion të diçkaje, edhe me thonë. Edhe prerja flokut është me funksion të diçkaje, jo vetëm për nëjë efekt dramatik, por është, ajo është zhveshja nga femininiteti i Luanës, literalisht, bukfalisht, thra dhe vesh robat e një burri, prejnë flokët dhe bat burnesh. Atë ka ndimu edhe psikikisht për me hy edhe ma shumë rol, pikrësht vetë fakti që i ki prejnë. Po, plusun kam qenë shumë e dabët në fillim, kam pas edhe...